Për 25 vjetorin e çlirimit do të bashkëbisedoj me zotin Bedri Islami. Zoti Islami, përshëndes. Përshëndetje, faleminderit për ftesë. Kënaqësi, ju vetë jeni një ish luftëtar i UÇK-s. Si e shikoni Kosovën mbas 25 vitesh? Zhvillimet në politikë atje, kemi deklarata të cilat flasin për përshkallëzim të tensioneve, siç ishte konkretisht një funksionar i lartë i NATO-s, Robertson, i cili thotë se nëse vjohet kështu me kontradita edhe me mosgjidhjet marrëveshjeve, mund të kthehemi në vitet 90. Jeni dakord me këtë? Jo, nuk e besoj. Mendoj se është më shumë se të e kaluar si deklarat. Kthimi në vitet 90 është i përfunduar. Nuk mund të ketë kthim të historisë. Ajo që ka ndodhur me 12 qershor të vitit 1999 është kthimi nga amara e fatit Kosovës, dhe të njëjtën kohë është kthim nga amara edhe e fatit kombit ton. Dhe politika sa do e prapë shtjetë, se sa do problemi që të ketë, është e pa fuqishme për të këthyër historinë tonë prapë. Shikoni, sovraniteti është një diska që nuk mund të ndahet, por sovranizmi është një diska e dëmshme aktualisht për Kosovën. Pra mendoj se deklarata e Lordit, cili ka qenë një figure e furishme dhe shumë e njëshme për çështën e Kosovës, kam patur fatin të takoj me atë cilësi që kam patur në atë kohë si drejtuesi organizatës, dhe e di që përkushtimi i tij për Kosovën ka qenë jashtëzakonisht i rëndësishëm. Po, zoti Islamit, lutem me pak fjalë, a mund të kthehemi pas 25 vite në kohë dhe të na thuash konkretisht se çfarë ndodhi gjatë atyre javëve, pikërisht ditën e çlirimit të Kosovës? Po, ka qenë një festë maramendëse, të cilën njerëzit e kanë vështirë ta përkujtojnë. Unë kam mbajtur në Kosovë nga jashtë shtetit së bashku me familjen e Adem Jasharit, me të vllain Rifatin edhe me tre djemtë që jetonin Perëndim, me Lulzimin, me Muratin edhe me Bekimin. Natyrisht ato shkonin me dy njeja që në duke kundërshtonin njëra tjetrën, por në fakt ishin të njëmbëlsuara. Pra ato shkonin pas asaj ngjarje tragjike që kishte ndodhur në fisin e tyre, në familjen e tyre, por edhe me një në krenarisht që në fund fundit të sakrifica sublime e familjes tyre, më në fund të kishte zënë rrej në trullin e Kosovës dhe ajo për cilë kishte ndruar gjyshrat e tyre dhe babalart e tyre ishte bërë në realitet. Ishte një festë e shmadhe, nuk mund të përfëtëroni se si ishin rrugët në atë kohë. Rrugët ishin plot me njës të cilët ishin pëthuise në delirë, në estim rrugët Prishtinës ose në fillim në Prizren, njësit i binin burive të makinës, vërorishtin për UÇK-n, UÇK-a ishte atë, që thush, kulmin e vetë të lavdis, aty ishte Zotin Thaci, me Zotin Thaci për të shëqëru familjen Jashari për në Drenicë, ishë shok tjerë, Bardul Mahmuti, pra një grupë njerëzish të cilët e kishin qenë pjesë, Ali Ahmeti, Shabar Shale, Negropcit, pra një grupë njerëzish kishin qenë pjesë e themelimit të ushtrisë shqiptare të Kosovës, e rritës e saj, e drejtimit të saj, por edhe familje të tëra që ishin përkushtuar me djemët, me nipat, me mbesat, me qenjën e tyre. Pra ishte një fest që nuk mendoj se mund përsëritet gjithë natën. Prishtina ishte zhuar, gjithnatë njerëzit ecën në rrugë, vrorisnin, shkonin në familjet e shokëve që kishin mbetur në luftë, ose të familjet ku miqtë e mi ishin stërvuar gjatë kohës së tyre në klandestinitet. Pra ishte një gjë që në jetën time jam i bindur që nuk përshëndet më, sepse Kosova është e lirë, shqiptarët në Maqedoni janë të lirë, por është ndoshta mbresa më e fuqishme që i kam patur në jetën time. Kishte një gëzim maramendës, njerëzit e puthnin ato autoblindat e forcave të NATO-s, përqafonin ushtarë në rrugë, i dhoronin tufa me lule, binin daullet, binin borit, shkrepëshin edhe armë. Ishte një gazmend që nuk mund të risillet thjesht nga fjalët e një njeriu që ka qenë pjesë atyre ditëve. Natyrisht kishim edhe dhimbje sepse shumë nga shokët tanë ishin vrarë në luftë. Vajtja në familjet e tyre ishte një obligim që dilte nga shpirti, ishte një obligim i jashtëzakonshëm, por
në vend që të moshtonin, moshtoheshin prej tyre, kam parë një stoicizëm të jashtëzakonshëm në familjet e shokëve tanë të vrarë në luftë, të Kila Shkodra, të familja Radroci, të Abedin Reza, të Muj Krasnici, të familja Shala, pra të shumë. Ishte një gjë që edhe sot kam rëqesi për shtatit, edhe sot e përjetoj me një malëngjim të jashtëzakonshëm, aq më tepër që ne po hynë në Kosovë, po shkojmë në Kosovë si fitimtarë. Qartë, Zotë Islami. Jo si të dëbuar, po jesh që kishin fituar luftën. Para 25 vitesh, e imaginonit Kosovën kështu si që është sot, pra le themi të bëjmë një rezume për gjitha proceset demokratike që ka përshkruar Kosova gjatë këtyre viteve. Për ju, janë të durat, është në rrugën e mbarë? Kori si të është, në shtetë formimin e i vendi i cili ka dalë nga një shtypje e gjatë, do të ketë vazhdimisht oscilacione. Do në dy momentet kryesore të qenjes Republikës Kosovës janë të realizuar. Liria e këti shteti dhe pavarësia ti. Pavarësia e bërë me 17 shkurt, e cila datë simbolizon themelimin e Lëvizjes Popullore të Kosovës, që është krijuesja e UÇK-s. Por, natyrisht, duhet të jesh naiv të thuash që ato ëndra, ato synime, ato atë vizion që kishim në atëherë, është i realizuar i gjithë. Ka shumë gjëra që nuk janë realizuar. Ne kemi menduar dhe kemi besuar shumë që afrimi mes shqiptarëve të Kosovës dhe shqiptarëve të Shqipërisë, pra shqiptarët e Përtej Drinit dhe shqiptarët e Këndej Drinit, do të ishte më solide, më pranishme në gjitha majat e piramidën, në gjithë piramidën shtetërore dhe popullore. Ku kemi çaluar, Zotë Islami? Urdhro? Ku kemi çaluar në marrëdhëniet midis dy shteteve? Shikoni se është një punë. Zakonisht, po e mendoja një ditë këtë punë, zakonisht akullimi vjen nga poshtë. Në këtë rast, akullimi ka arë nga lartë. Nuk është ajo ngrirje mes njerëzve sa që është në politikë. Është në atë rast të rallë kur politika kundërshton ose thoshë nuk bjen në një mendësim me atë që ndodh poshtë. Njerëzit nuk e njehin këtë akullim, megjithëse politika, sidomos në vitet e fundit, ka luajtur një rol jo pozitiv në afrimin e njerëzve. Mendoj se ato, si thosh, rizgjimi atavizmave ballkanike ose tipike nga herë të shqiptarëve kanë zënë vend në politikën tonë, kanë krijuar një, si thosh, një ndasi dhe kanë prishur disa ura të cilët do mos do është pritur që të vazhdojnë me tepër. Shikoni, sot është dhënë vendimi ose është bërë i ditur lajmi që në kufi nuk do të ketë kontroll. Pra, ndërkohen që dramatizohen kufit, atëherë dramatizohet politika. Kjo mendoj se i bjendesh aspiratave që nga rilindasit, të themi në atë botëkuptimin tonë, që nga ato porosi ose ide që kanë patur vizionarët e kombit, si Këshën Hoti, apo Ismail Kadareja, Recep Qosja, apo figurat tjera të ndritura të kombit tonë, dhe deri tek ato njerëz që përkushtimisht dhanë jetën që jo të jetë bashkë një shtet i përbashkët, por edhe marrëdhënia mes shqiptarëve në dy anë të Drinit të jetë shumë më afër se sa në gjitha kohët tjera. Zotë Islami, mbas 25 vitesh po zhvillohet një proces gjysor ndaj ish luftëtarëve të UÇK-s në Hagë. A ka kuptim ky proces në gjykimin tënd? Pra, a duhet të bëhet, duhet kemi një proces shterues për të distancuar një herë mirë ndaj aludimeve nga ana e serbëve, por jo vetëm? Shikoni se është një punë. Ajo, serbët e kanë një veti të tyre kombëtare, mashtrimin. E kanë të ngritur në artë, por në këtë rast përgjithësia është edhe shqiptarëve. Ne gabuam, pra shqiptarët gabuam, edhe unë në atë funksion që kam patur, që nuk e vepruam me një mentalitet edhe me një forcë më të madhe për denoncuar krimet serbe që kishin ndodhur në Kosovë. U dehem, ose si thosh, pushtetarët e kohës u dehen me lirinë dhe mendon se liria... A ishte e mundur kjo? Kemi parasysh 25 vite më parë, Zotë Islami.
A ishte e mundur, ishte i mundur dokumentimi i krimeve, si do ta bëni këtë gjë? Dokumentimi i krimeve të serbëve është bë. Po. Janë të gjitha të arkivuara, të gjitha krimet të filmuara, të arkivuara, të dëshmuara përgjithësia e shokëve që kanë qenë në atë kohë. Në jo, nga ana elementëve të UÇK-s, përfshirë këtu edhe kryetar, drejtues, apo jo, për këtu e kishit fjalet, ju duhet kishit bërë diçka më shumë, thatë, nuk duhet të denit me fitoren. Qiko, e gjitha është arkivuar, problemi është nuk është për cedur ku duhet. Sa do të arush në arkivën, që ose nuk bëhet fakt konkret dhe nuk publikohet, nuk dërgohet, nuk merën hapët e duara, kjo po të thushë një gjithë s'ka një gjysë. Ka edhe botime shumë serioze, për shumë si që është mashtrimi madhë, i Pardojnë Mahmutit, i zirë është përkëthin disa gjuhë, po për fatë keqë akoma, shtoj që tërë adhinë në magazinat e Ministrisë të Drejtësisë, apo Ministrisë të tjera, po kjo është një seshtë e perceptimi. Problemi kryesore që më thatë në fillim për gjyqin Hagës, natyrisht është një fatalitet, për shumë. Është një fatalitet që besojmë që do mas zhidhen e duhur. A duhe ngritë gjykata? Po, duhe ngritë gjykata. E sa do që thonë pse, po tek, po gjykata duhe ngritë. Për të pyeta, po. Sepse edhe për shkak edhe të fajsisë së njerëzve të Kosovë. Po, bëhe unë pjesë vetën me to. Me qenë se për disa ko kam qenë kështetari lartë politikë i Zotit Thaçi, naturisht pa pagesë, që temi të qartë. E kam fjallën këtu që në kohën kur u bën ato akuza, tani është të bërë e njohër që e gjithë dosje për UÇK-n me cilën më ngrit akt akuza, është dorëzuar në stacionin e trenit në Curih, nga ambasadori serb në Zvicër, së bashku me kryer prokurorin serb për krimet e luftës në Kosovë, krimet e supozuara të luftës në Kosovë, që u dorëzu njerëzit i cili pastaj e bëri bujt madhë dhe në fund pat frikë se do vrisnin serbët, por kjo është histori tjetër. Në këtë kohë, kur u ngritën akt akuzat që ishin në jashtë çdo mendje normale, siç është ajo për shpinën e vet, sepse le të jemi real, unë që kam qenë në strukturat të drejtuese të asaj kohe, e di që sasia mjekëve që kemi patur në rrallë të UÇK-s ka qenë shumë e pakët. Kirurg edhe më të pakët. Ka mjekë që janë vrarë në luftë, ka mjekë që e kanë përcjellur luftën deri në fund me devotshmëri shumë të madhe. Por të bësh aktakus e një shpje verë në matë, hiqen organe, dërgohen pas të këtë, ishte shumë delirante, por ishte edhe shumë e prekshme për njëtës. Është ajo e njëta akus që ka filluar bëjt Putini tani për gjarjet në Ukrajinë. Pra është mentaliteti tyre, pra duhet në rihej. Edhe në që se kuvendin i Kosovës nuk do ngrinte atë, ishte shumë e mundër që këshillë sigurimit të OKP-s të bënte. Ne kuptohet. Nuk kam qenë partizan që të mos ngrihe kjo, kam nënëmuar që nuk është e nevojshme që të merrem i kështu, por pastaj në gjarje frodhën që duhej bërë. Por duhet të jemi të qartë. Kjo është të ne është pjesë e kushtetutës Kosovës. Dhe nuk flitet për krimet strukturore, nga struktura, por për krime individuale. Pra në që se ka patur krime individuale në njëzve të caktuar, ato të dehur me fitoren, të përdori përsi këtë fale, të ngritur mi vetën, të ka rastet tila ku njës të cilët kanë parë familjet e tyre me 10-12 vjetë të vrarë, të zhdukur, të masakruar një qasë, dhe mund të kenë marë veprime jashtë asaj që e ka patu si regullë, si princip për shtërja shërimtare Kosovës, duhet gjykuar njeriu, ai që e ka kryer akt. Nuk duhet që gjykuar ajo që quhet struktura e lartë komanduese. Sepse kemi real, në marsin e vitit 1998. Pra, ju po më konfirmoni në një farë mënyre se gjëra të tilla kanë ndodhur, apo jo? Jo, nuk jam i bindur që kanë ndodhur, po mund të kenë ndodhur. Nuk jam i bindur, shikoni, në që ose të lexoni librin Mashtrimi i Madh, është një libër nështë me i vyri për këtë punë, shumë voluminos, i shkruar nga Bardyl Mahmuti, që është politolog i njohur, ka qenë ministër jashtë i Kosovës i periudhë të shkurtër kohë, ato që serbët i kanë emërtuar si të vrarë, si të zhdukur, disa për tyre jetojnë enda atje. Në Rambuje, për ju të rekoj një rast, nga një shoqat për që ishte për këto të zhdukurit, në luftën e Kosovës, me që nëse ishë në kohë, unë isha kryetar organizatën, e u drejtu një letër në të kohë
serbët ankoheshin vetëm për 6 të zhdukur që nuk dihej ku janë. Pastaj nga kjo listë për 6 zhdukur, 4 prej tyre jetojnë akoma në Beograd ose në rrethina e Titija. Kur befas, pastaj më njëherë pas luftës fillon të ngrinin një pluhur jashtëzakonisht të madh. Pastaj u vran 4 djemë të ri serb në një lokal të PE-s. Edhe u akuzuan që kë. Tani kanë dalur dokumenta që i kanë varë vetë forcat serbe për të krijuar këtë konflikt mes shqiptarëve dhe faktorit tërkombëtar. Pra, mos të... E guptova. Do shta edhe për këtë arsye, Tribunali i Hagës duhet të ngrihej për të çuar deri në fund hetimin edhe për të ndarë, le themi, të mirën nga e keqja, apo jo? Tribunali i Hagës duhet të ngrihej për të saksuar ato për po. Cilat votoi Këshilli i Evropës. Pra, për shtëpinë e vet. Po. Në asnjë rresht të kë akt akuzës, asnjë nga dëshmitarë deri tani nuk po publikon gjë për shtëpinë e vet. Pra nuk është fare akt akuzës. Ajo që përbën thelbin e kësaj nuk është akt akuzës. Mm-hmm. Këtë që e ngriti për herë parë Kalla del Ponte e ngriti pasi e kishte lënë misionin e saj. Po. Dhe pasi dolën materialet e tjera nga prokuroria serbe. Ajo ka drejtuar dy gjyqje kundër ushtrisë shtrimtare të Kosovës, në gjyqin e Fatmir Limit me dy bashkëpunëtorët e tij dhe gjyqin e Ramush Hajdinit me dy bashkëpunëtorët e tij, të cilët akuzohen, janë akuzuar në atë kohë për të njëjtat gjëra që akuzohen sot katër shokë tjerë. Po. Pra në atë kohë gjykata që ishte më e lartë, gjykata supreme e Hagës, se kjo fundit si sot gjykata e Kosovës, i hodhi poshtë akuzën, sepse nuk ishte si thush delikte personale tyre dhe ato për cilë akuzoheshin pësur fjasko nga dëshmin nga zbiti me gjarë, u shpallën pa fashëm. Qo zoti Heredina, qo zoti Limaj, u dënu vetëm njeri për nga Drenica, pas njës të nuk jetër në, por u dënu për diska personale. Nuk u dënu për qeshtet e vijës në cishë e saj. Ne kuptova. Për dhe kjo është rëndësishme. Po, qartë. Zoti Islami, të lutëm, sigurisht që ju e thatë, 25 vite më paru që këja ishte më e fort se ku. Pandimën e letemi të ndërkombëtarëve të NATO-s, ndoshta nuk do të arrije, apo jo, të paktën në atë periudhë çlirimi i Kosovës. Disa ditë më parë, po? Në mënyrë absolute nuk do të arrije. E kuptova, për këtë bijem dhe akord. Disa ditë më parë kemi pasur një vizitë kryeministrit Rama në Kosovë, a i foli në fakt gjatë fjales së ti edhe për kontributin e madh të pazëvendësueshëm të zotit Rugova, ndër të tjera u shpre se ka qenë garanti i paqes dhe le themi personi që bëri urën lidhse midis Kosovës edhe ndërkombëtarëve. Sot 25 vite pas çlirimit, si e shikon marrëdhënien e qeverisë së Kosovës me aleatët e saj, me ndërkombëtarët? Shikoni, zoti Rama është i lirë në mendimet e tij dhe ashtu si ka gjërat sakta, ashtu ka dhe gjërat e të nxitura. Rugova ka disa përparësi në jetën politike të Kosovës, ai me shumë durim priti kohën e duhur, dhe kohën e duhur që priti Rugova e shfrytëzoi ushtria shtetare e Kosovës. Mm-hmm. Ai dhe disa bashkëpunëtorë të ndikuan në afrimin e Kosovës me Perëndimin, por bashkimin e Kosovës me Perëndimin e bani UÇK-ja. Kjo është fakt i pamohueshëm historik. NATO dhe Perëndimi nuk do të vinin në Kosovë, në qoftë se Kosova do të vazhdonte vetëm me konferencën e shtypit të ditëve të premte. Me gjithë meritë, edhe me gjithë meritë, edhe me filozofinë politike të pranueshme që kishte Rugova, faktori kryesor pastaj i bashkimit të kësaj është faktori i ushtrisë shtetërore të Kosovës. Ajo, siç thotë Vesi Clark, u ka patur fatin të takoj, ishte forca toksore e NATO-s. Pra ishte pjesë e NATO-s. Unë baj mend një porosi të tillë, thotë nëse ju ka qenë në shkurtit të 89-s, nëse ju do ndaloni luftën, ne nuk do sulmojmë. Pra ka qenë një aliash i jashtëzakonshëm i kësaj. Po, patjetër. Përsëri po, rolin pozitiv të rrugohet të qështje. Po, pa tjetër, dalemi tek misht, pra atere kanë kontribuar ndërkombëtarët NATO për shlirimin e Kosovës, po edhe sot po kalohen vitet të brishta, apo jo, duke qënë se procesi dialogut midis Kosovës edhe Serbis vion, në disa raste edhe pa sukses. Si është marrëdhënia e qeverisë Kosovës me ndërkombëtarët sot, zoti Islami? Marrëdhënia e qeverisë sot për Kosovës me shtetet aleate janë të ftoftë.
Përse? Unë mendoj se qëndrimet sovraniste, na, ashtu si që kanë, si të ushë një farë dobije në politikën e brendshme, ashtu kanë edhe disa gjërat pa dobishme në marrëdhënie. Politikën e jashtë, po. Nuk mund të perceptosh Kosovën jashtë bashkimit Europian dhe jashtë aleancës euroatlantike. Në një kuptim, më ndohet se pse duke hyrë në këto e humbë sovranitetin, për kundër se ja fiton sovranitetin. Ajo, një Kosovë i lirë do të thot një Europë i lirë, dhe një Kosovë integruar në Europë do të thot që ajo vetë forcohet për eksepon. Nuk mund të bësh ka si lek për çdo gjë, qoftë bashkimit Europian, qoftë shtetet bashkuara. Pavarësisht se në disa çaste, në disa raste, në disa momente, Kosova duhet jetë autoritare ashtu si që është, po jo duke të e kaluar atë që nuk është e lejushme të e kaluat në politikë. Ne kemi një regu të lash, kur abuzon me të drejten, e drejta ka rrezikun të kthehet kundër. Kundër, qartë, mirë. Dhe kjo është e rëndësishme në politikë. Qartë, Zotë Islami, ishte kënaqësi bashkëbisedimi me ju. Faleminderit për ftesën, gëzuar festën, çlirimin e Kosovës. Gëzuar, gëzuar gjithashtu. Të urojmë mbrëmje të qetë.